sot kemi dërzuar kërkes pranë kryesisë kuvendit për të formu grupin e ri parlamentar në kuvendin e Republikës Kosovës, një grup prej 12 deputetës të pavarur të organizuar në grup parlamentar, dhe synimi e qëllimi jonë është që në kuvend dhe si grup të flasim për tema e të shtyjmë për para agendë cila miret me mirë qenjën e qytetarve, me zhvillimin ekonomik, në fakt miret me temat e përditshme të qytetarve të kësaj republike. Janë 12 deputet që janë pjesë e grupit të deputetve të pavarur, dhe prej sot me anë të nëmbledhjet të kryesisë kemi formalizuar edhe aspektin procedural, por edhe teknik, dhe që nga nesër ky grup do të jetë i organizuar nën ombrellën e grupit të deputetëve të pavarur. Ideja është fare e thjeshtë të shtyjmë përpara agjenda progresive në kuvendin e Republikës Kosovës. E thash edhe njëherë, flasim për temat të cilat prekin në përditshmërinë e qytetarëve të Republikës Kosovës. Ju sot në kuvend keni pa një raport për 100 ditën e punës së qeverisë Haradinaj në ditën e 188. Dhe në vend se të flasim për, themi, politikën qeverisë të kësaj qeverie dhe ku po ecëm si republikë, ku vendi u shëndrua në një arenë kritikash e replikash në mes të pushteteve të kaluara, e temave të cilat fare nuk ndikojnë në as përmbajtje e as në, themi, cilësi saj përket ecjes për para të kësaj republike. 18 vite më vonë, besoj që është koha të flasim për politika që ndërlidhen me ekonomi, me mirëqenje dhe me temat të cilat prekin për ditëshmërinë e kësaj republike. Edhe njerë po e them, prej sot zyrtarizohet grupi deputetve të pavarur, 12 prej nesh, dhe edhe në aspektin teknik e formal këte e kemi zyrtarizuar sot në kryesit kuvendit. Është kërkesë e grupit parlamentar Lëvizja Vetëvendosje, është në, themin, në vendim i seancës plenare i kuvendit dhe kuvendit vendosë për këtë gjë. Mendoj që zonja Dërguti nuk ka ndruar asgjë përrej edhe në përmbajtje politike, themi kështu, edhe si person, kështu që nuk po shëndo një arsye që trajtohet personi vetëm prej prizmit partijak. Mendoj që kushtetuta e Republikës Kosovës më së mirë e përcakton këte në ditën kur zgjedhet një deputet, a e vepron si deputet i këtij kuvendi dhe jo si deputet i subjektit. Në fakt, ne së që të gjithë kemi qenë në kryesi të Lëvizjes Vetëvendosje, kemi qenë antarë të Lëvizjes Vetëvendosje, disa prej tyre dhe themelus të Lëvizjes Vetëvendosje, kështu që saj përket, themi, mishërimit të idesë socialdemokrate, nuk mendoj që ka ndonjë dallim këtu. Në fakt, dallimi ka të bëjë me rrugën cilën duam të ecim përpara politik bërje në kuvend. Mendoj që kjo është një prej sfidave kryesore të kësaj republike, pra kuvendin ta shëndrojmë në, ose ta kthejmë në fakt në atë që është, në vend ku nismat legislative prekin në thelb nevojat e qytetarëve të kësaj republike. Ajo që ka kemi parë një kohë të gjatë në kuvendin e Republikës Kosovës, edhe në këtë legislaturë, është që kemi trajtuar tema në mënyrë shumë sipërfaqësore e komplet populiste, kemi nevojë të trajtojmë tema në mënyrë progresive, tematike, sistematike, qeveria të mbahet përgjegjëse për vendime dhe të ecim përpara me zgjidhje adekuate për këtë republikë. Sot jemi në vitin 2018 dhe ende jemi vendi me varfrinë më të madhe në Evropë, me papunësinë më të madhe në Evropë dhe ende nuk e trajtojmë një ditë të vetme se çfarë probleme kemi me disbalancë tregtar, çfarë probleme kemi me kontratat që po i nënshkruajmë publike, si po i humbim paratë që po i humbim. Pra kemi nevojë të dalim nga tema të cilat jo gjithëherë prekin në qytetar, në tema që janë komplet konkrete, nisma legislative, të cilat miren me jetën e qytetarit, përmirësimin e cilësisë e jetës në Republikën e Kosovës, ekonomi, mirëqenje dhe tema të cilat unë besoj thellësisht dhe si grupi deputetëve parvarur me një bindje komplet progresive që ka edhe tema, edhe mundësi që të ecim përpara edhe në kuvendin e Republikës Kosovës dhe të korrigjojmë, të përmirësojmë e të shtyjmë përpara nismat që bëjnë jetën e qytetarëve më të mirë. Në fakt, mendoj që kjo është edhe një prej problemeve që po e shohim në diskutimin për politikat, pra ne kemi kundërshtuar këtë demarkacion, 3 vite, zbashku, dhe në disa pika pajtohemi. Në shumë pika do të pajtohemi sa i përket këtyre temave. Dhe një prej pikave në cilat besoj unë kemi dakordim është demarkacioni. Pra dokumenti cili na është sjell neve, tashmë, është fatkeqësisht edhe më problematik. Pra në një anë kërkohet që të votohet ligji, në anën tjetër kemi aneks dokumente të cilat na thonë që mund të ketë probleme ky ligj. Duhet të kalojmë nga faza
e një farë, themi kështu, naiviteti politik në kërkimin e ndëshkushmërisë për gabime politike. Përgjegjësi për këtë lloj dokumenti duhet kërkojmë prej atyre që e kanë nënshkruar. Dhe ata që e kanë negocuar e nënshkruan këtë dokument, duhet marrin përgjegjësi për këtë lloj dokumenti. E tek atëherë mund të flasim për ecje tutje. Tash kjo më herët është relative. Një ditë, dy ditë, një javë. Ajo çka është e rëndësishme, po edhe një ditë pas kritikës. Jo, me t'ju them drejtën, ajo çka është e rëndësishme për mua është që secili deputet në këtë kuvent merr vendime për vete në sa i përket të ardhmës së vet politike dhe besoj që kjo pyetje duhet t'i adresohet Donikës për vendimin e saj të kthehet në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Unë nuk mund të gjykoj e vlerësoj një person në bazë të kohës kur më jep informatën, sepse në fund ditës ajo është i zgjedhur i popullit, ajo është e zgjedhur e popullit dhe vendimin e ka marrë në këtë mënyrë. Unë mendoj që do të ishte mirë të qëndronte në cili kanë qenë arsyetimi i saj pse vdes për grupin. Nuk kam pas mundësi të bisedoj me Donikën, besoj që ajo do t'i jap arsyetimet e veta. Ju faleminderit edhe një herë.